Kjo një gjali aty zënë kena nevoj me një mujë dikur shqiptara. Ka lind. Ka lind me sindromë? Po. As po fol, as kur gjo. S'po një muj kërkush, veç një pentia 100 euro, 120 euro po merë. Pa shpi, pa kur gjo. Vetëm ju dy jetoni? Po veç me gjali. Buri, për shoki i ka dhe. Hyrë s'ka buka me angër. Barna shumë shtrajk. Barnat? Shtrajke shumë. Një muj, inshallah Zoti shpërblef, inshallah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ja Allahu samin. Zoti elhamdulillah, mirë është elhamdulillah. Ju nëse e mirë sheqeri kena, tensioni, gjali aty zënë kena nevoj me një muj dikur shqiptara. Kush po një muj, Zoti shpërblef, inshallah, me laqe me ruj. Djali që sa kohë ke me këtë sëmundje? E ka lind. Ka lind me sindromë? Po. As po fol, as kur gjo. A sa ki pas vështirë si nana? Vështirë je valla shumë. S'po një muj kërkush, veç një pentia 100 euro, 120 euro po merë, shumë je shtirë gjatë. Shumë je shtirë, shumë. Pa shpi, pa kur gjo. Ku jetoni ju? Shaban Puzha. Vetëm ju dy jetoni? Po veç me gjali. Buri, për shoki i ka dek, që 6 vetë, që tash veç me të gjali, shumë i shtirë, s'ka buka me angër. Dhe bukë s'keni me angër? Jo, s'ka pamper gjali me blej. E ka ndihmuar dikush? Po, ka një ere, po një muj ka 20 euro, ka 50 euro, po e për gjali. A ndihmon? Urdhnoni. Sa të vështirë, thash edhe një herë të pyeta, kur, do të thonë, e vetme edhe vetëm kujdesesh me një person me aftësi të kufizuar, një djalë që e ke. Shumë e vështirë, qartë, shumë. Qiran, tha, kush ta ofron? Jo, qirana, e veç vllaznia e ka marrë ise. Vllaznia e ka marrë ise. A, vllaznia e ke marrë. Po, e ka dek shukreti, e ka marrë vllaznia ise. Me emrin jeme s'ka kurgjo. Shumë po mërzit. Mos e shi. Për gjali, shumë po mërzit. Dhe pulcin kena to. S'ka buka me angër ka njere. A dhe bukë nuk keni me angër? Ka njere, jo. Po, kështu, kërku për njerëzve, kërkon del, kërkon... Po, e ka njere buka, shu që Zoti, elhamdulillah. Elhamdulillah, pe Zoti. Ku mundet me në gjetë njerëz të vëndet jetë mirë? Zot... Ku mundet me në gjetë ty me arë me gjezitu atje? Kush dush? Cilin vend jeni? Të Shaban Puzha, mas teatri. Emri mbi emri juaj? Rati Balili. Që kena le të tivi? Tash ta marrim numrin e telefonit, edhe lusim gjithë njerëzit e vullnetit mirë të ndihmojnë ty. Shpresojmë që i kanë ndihmuar shumë nanave edhe ju të ndihmojnë. Ju keni nevojë për ushqim, për djalin, për pampersa, për ushqim, për veshmbathje. Barna shumë shtrajk. Barnat shtrajke shumë, shumë. E ka të kushtueshme shumë shtrajta. Po, kush po merë pentia, po blej ka dalë, ka dalë. A po mundesh m'ja dalë? Jo, valla s'mundesh dalë. Shumë je shtirë, kush nunë? I une me shtagi pe, unaza e smutash, pe sheqeri. Edhe vetë nuk je mirë me shëndetje? Jo, sa e mirë. Ka kërkesa shumë, gjali? Po, kena letra shpi. Po, nuk ka njëherë ka dhe Abduramani. Me qëndru dhe ofër, se ndoshta nuk Po, ka njëherë po adresim shumë, ka njëherë jo. A janë qetë si persona këta persona? Po, shyqyr Zoti, elhamdulillah, s'po bon kur gjo, veç ka njëherë po merë, ka du javë ditë moditeni, apo ti dërzhava po paguj to. Qa i kështë thonë? Unë e bje ka thonë, inshallah Zoti me ruj, inshallah Zoti me laqe me ruj, me bron gurbeqara, inshallah, elhamdulillah, për Zoti, i një dova bon me kënon, kush po një muj, inshallah Zoti shpërblef, inshallah Allah, Bismillahirrahmanirrahim, s'po muj, Bismillahirrahmanirrahim, kul huwallahu ehad, Allahu samed, lem jelid ve lem juled ve lem jekun lehu kufuven ehad, amin. Kush po një muj, Zoti shpërblef, inshallah, amin, lula xheneti, o Zot, lula xheneti me laqe me bron. Pa Zoti, ndjek këtë histori të jetës të ndihmojnë juve, ju lusëm gjithë e vëjmë thirrje, ta ndihmojnë këtë zonjë e cila ka një person me aftësi të kufizuar, kanë nevojë për ushqim, për gjëra, domethënë elementare. Gjithëve një thirrje u bëj. U uroj të zgjidhet kjo çështje dhe shpresojmë të takohemi sërish, ju premtoj që do t'ju bëjmë ndihmë dhe juve. Amin, amin Allah. Faleminderit shumë.